Qeveria nxit të gjitha bizneset në vend, të cilat deri më tani kanë kryer evazion fiskal duke fshehur të ardhurat, që të deklarojnë pasqyrat reale financiare në mënyrë vullnetare dhe të tatohen me qëllim që të formalizojnë çdo lëvizje të bërë deri më tani. Projekt ligji për amnistinë fiskale dhe penale të subjekteve që bëjnë deklarim vullnetar të pasurive i hedhur për konsultim, synon të formalizojë paranë informale që ka qarkulluar deri më tani. Kështu neni 15 i draftit përcakton se subjektet e këtij ligji mund të rideklarojnë elemente të veçanta të aktiveve, të detyrimeve apo të kapitaleve të veta të pasqyrave financiare vjetore të shoqërisë me synimin për të siguruar një paraqitje reale të vërtet dhe të drejtë të çdo elementi të aktiveve dhe të detyrimeve të këtyre pasqyrave. Sipas draftit, për çdo diferencë që lind nga gjendja reale me gjendjen aktuale kontabël, diferencë e cila jep efekt neto në rritjet e ardhurave apo kapital, subjektit i lind detyrimi për pagesat tatimit prej 7% të shumës totale të deklaruar, për deklarime dhe pagesat të kryer në 4 muajt e parë nga hyrja në fuqi e ligjit dhe 10% nëse deklarimi bëhet pas 4 muajsh. Projekt ligji përjashton audituesit dhe kontabilistët nga përgjegjësia për krijimin e këtyre diferencave. Ndërkohë, neni 21 i projekt ligjit përcakton se të gjitha subjekteve përfituese, sipas përcaktimeve të këtij ligji, u falen të gjitha gjobat, kamat vonesat, penalitetet e parashikuara në legjislacionin në fuqi për deklarimin e pasurisë në kuptimin e këtij ligji. Në draft jepet garanci për subjektet përfituese, ndaj të cilave është lëshuar vërtetimi përkatës i përfundimit të procesit të deklarimit vullnetar, të cilat përjashtohen nga ndjekja penale për veprat penale në fushën tatimore dhe doganave që lidhen drejt për drejt ose të rrethorazi me krijimin dhe disponimin e pasurisë së deklaruar.